Megjithë lobimet e grupit të oligarkëve, ndërhyrjet konfidenciale dhe presionet e Edi Ramës me kallauz ndaj shefit të SPAK, oligarkja e shëndetësisë Vil Manushi nuk ka mundur të shpëtojë thirrjes si person nën hetim për supervjedhje me koncesionin check-up. Prokurorët Elida Kaçkini, Edvin Kondili e Ned Nakuçi gjatë pesorëve marrje në pyetje i kanë kërkuar Vil Manushit shpjegime e dokumente të kompanisë së saj për këto të dhëna hetimi. A ka bërë Vil Manushi propozim apo marrëveshje me ministrin Ilir Beqa për preventiv 65 milionë euro më tepër se kostoja reale e shërbimit të check-upit. Ai ka kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë zgjerimin e fashës së moshës së kontrollit mjekësor nga 40 deri në 65 vjeç, në 35 deri në 75 vjeç me kosto shtesë 30 milionë euro, është përcaktuar në kontratë shfrytëzimi falas i mjediseve e pajisjeve shtetërore shëndetësore, ku Vil Manushi ushtron biznesin e këtij koncesioni dhe a e pasqyron në bilance, është përcaktuar në kontratë përdorimi i personelit shtetëror të qendrave mjekësore publike, ku kryhet check-upi dhe a e pasqyron në bilance, është përcaktuar në kontratë konsumi falas i energjisë elektrike dhe ujit në qendrat shëndetësore dhe a e pasqyron në bilance, sa është numri kontrolleve mjekësore në kontratë, sa ka kryer e sa ka deklaruar në fatura. Këto pyetje Vil Manushit janë bërë mbështetur tek faktet e kallëzimit penal që KLSH ka bërë ndaj saj si përfituese dhe zbatuese e këtij koncesioni. Por prokurorët e SPAK duhet të përfshijnë në dosjen hetimore dhe marifetin që Vil Manushi ka bërë me shitblerjen fiktive të koncesionit check-up brenda familjes. Dy vite pas marrjes së koncesionit 130 milionë euro, konkretisht më 24 mars 2017, Vil Manushi e shiti 300 mijë euro tek shtetasi anglez Dominic Noel William Evans, i cili është bashkëshorti i Ledina Edmond Hido, vajza e motrës së saj. Më 20 gusht 2019, Vil Manushi ja ribleu përsëri koncesionin dhëndrit anglez, po me vlerën 300 mijë euro, por duke përdorur nipin Andri Edmond Hido, i cili është kunati i qytetarit anglez. Kjo akrobaci shitblerje fiktive e koncesionit check-up është bërë pasi KLSH konstatoi se Vil Manushi ka vjedhur afro 7 milionë euro në vit duke deklaruar më tepër kontrolle mjekësore. Gjithashtu, 20% e emrave në listat e dorëzuara sikur kishin bërë check-up ishin shtetas të vdekur 5 deri në 10 vite para fillimit të koncesionit, si dhe persona që nuk ekzistojnë fare në regjistrat e gjendjes civile, si dhe emigrant pa ardhur në Shqipëri pas nisjes së check-up. Me shitjen e koncesionit, Vil Manushi në bashkëveprim me ish-ministrin Ilir Beqa pastroi letrat e abuzimeve me faturat, fakt që vërteton miratimi i lejes së shitjes dhënë nga Ilir Beqa, duhet se palashitse nuk ka asnjë bar detyrimesh dhe ministria del garant për to. Dhe kur u bëri blerja, ministra Ogerta Manasirliu pranoi që blerësi Endrit Hido, nipi Vilmës dhe shitësi burri anglez i mbesës së saj, të mos kishin asnjë bar detyrimesh ndaj njëri tjetrit të institucioneve tatimore doganore, duke bërë garant ministrin dhe fondin e kujdesit shëndetësor, gjersa prokurorët e SPAK kanë në hetim dosjen e check-up. Do të përfshin brenda saj edhe çudin që koncesionin 130 milionë euro, Vil Manushi e shiti 300 mijë euro tek dhëndri, ndërsa pas 2 vitesh e ribleu nëpërmjet djalit të motrës, po me këtë vlerë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.